Universiteti Aleksandër Mojsiu i Durrësit e ka festuar në një mënyrë krej të veçantë festën e 7 marsit, përmes artit, krijimtarisë artistike dhe pasionit për t'i dhënë formë të bukur objekteve dhe sendeve të ndryshme, është transmetuar mesazhi i madh i respektit dhe dashurisë ndaj mësuesve dhe pedagogëve. Ekspozita e titulluar 7 marsi në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit vjen e përgatitur nga studentët e masterit nën kujdesin e profesoreshës Fioralba Satka, koordinatore për artin. Jemi mbledhur këtu për të festuar ndryshe 7 marsin në mjediset e Universitetit Aleksandër Mojsiu të Durrës. Studentët e masterit për ciklin e ulët kanë përgatitur një buqet për të gjithë pedagogët dhe për të gjithë studentët e tjerë në patër të sensibilizimit të kësaj dite dhe të gjithë atyre që janë aktorë në mësimdhënie. Të gjithë universitet njohin si mësuese me artin figurativ. Studentët master mësuesi arsimi fillor me materialet të ndryshme kanë përgatitur këto buqeta, dhurata për mësuesi me nënat të tyre për festat 7 mars. Kjo ekspozit solli një 7 mars ndryshe nga të tjerët. Në këtë takim artistik pati shumë të ftuar, të cilët u shprehen me vlerësime të larta për punimet plot pasion dhe fantazi.